Shikues të nderuar, jemi rikthyer pas këtij bloku publicitar. Në vazhdim jemi me pjesën e dytë të emisionit pak pa thënë natën e mirë, më saktësisht me rubrikën Kushkë. Para se të ftojmë çiftin në studio, unë ju ftoj që ta ndjekim së bashku një material që kemi përgatitur për ta. Janë shumë të qiltër, të drejt për drejt dhe fjal pak, të hareshëm dhe shumë të dashur me të gjithë. Dyshe që i duan të gjithë, lidhja atyre e kishte shumë sakrificë e mund, duhen si në ditët e para, tëftuar sonte në Kushkë, Monika Saliu dhe Ilber Ramadani. E tani është koha që taftojmë çiftin këtu në studio, me neve sonte është Monika edhe Ylberi. Mirë se na keni ardhë. Monika, përshëndetje, ose bukur po dukesh, jetu shkëlqy. Faleminderit, gjithashtu, shumë faleminderit. Faleminderit, Ylber. Monika, rato qëtu, edhe Ylberi ofër ti. Më shko shumë gjarë, Ylber. A fillove ti? Ja, tifoze Juventusit, edhe këto e ndëgjova. Monika më ke dëshpru realisht. Valla vetë i krejtë shqiptarë, shikus të ndëruar. Përshëndetje për X-Pari, përshëndes këtë shqiptarë. A ma miro më konë tifoze Juventusit, se sa Romës. Ja, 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 Roma e ka të vetën. Presim komentet. Presim, definitivisht presim. Monika, si je fillimisht? A je mirë? Mirë, mirë. Më rëndë si mirë po duke shumë, jetu shkëllqy, kështu që tash spedishka po brenda. Jom do pësu, nuk e di, përbes nuk e di, edhe pësu po mendej që jom njëjtën pesh, por e po ta pak një, se i vnohadam, okej. Edhe keq kjo 2-3 avë, nështë ta po bashë hongër, edhe që ato ditë sështë që s'kom hongër, po nuk jem ka trashna, ma që kam qenë e re, veç u frysha dhe qka që ta shqesh. Ama shumë a mirë, tipër. Mirë? Po, po, pa tjetër Ylber. Hajde, hajde ma këmë të në spot kop. Kuzhinjerin e kjetë e shpia, normal se une... Nuk kujdesit edhe për këtë pjesën e ushqimeve më të shëndeshme dhe shta. Ushqimi që e bo kësë më u bo historike puna e ti, se pedin ma që ka qef shumë kuzhinën, po edhe pastat si dhe mas. Edhe pibon sfizin shumë, po. Jo me dhone, po. Oke, do me thonë në umrajt. Nona tona na i kanë zije njëra fry, tash këhis i zinë me minutash. I kanë zima shumë ma shumë se që duhet. Edhe... Saj ma shumë se 120 gram, si nuk të një duhet një afton për ti, unë e qika ham pak ma shumë kjo. Do me thonë këtë pjesën e kuzhinës e ki të hekne komplet. Po, veshë e ndët në nga. Në qiri diave e ndët, e ndët ju tiri diave. Ka nevoj për ndim për e ndët. Mirë, po, apo kiri ku për njën i tjetërin? Po që është ju, mërë mu ka bo si qëllës. A dhe në qëllës e që zdojt, magnet. Une ku marë këtu publikisht me tregu që jëmë ka du me lonë karirën. Me njerë mas një vjetë, se pëdu mi alon dorë burit. Edhe burri me qenaj që kome këndu në vend të Monikës. Dhe delnem në temë, se mos kom thyrë kër kush në emision vetë. Bolë po më vjen i nati, dhe ko gja makarit ashtë një menje, tha, sa po më pagu, më tha, ta shkim janin, sa me më pagu që po me. Bravo, Ylber. Kërë veri importanti. Pëdu me lonë karierën, se pa burë, mos po më thyrë në emisione. Une du me shtu diqka respekt për programit, për njerë për... Unë duhet përshëndese edhe pronarët tu i, Vacën e Kremë dhe shokun tim Korabin, me qenë se i nga njoftu dhe për punën tonë, që ka kom për dishemen, që ka bëjmë unë më Monikën, kështu që me gjithë qef ku mërtë edhe përshëndes Korab. Okej, po apo të në mi kësaj për pune? Gjithë si Lorik të përshëndes, po unë jam tifoz i Romës, këm jetu, në Romë këm pa në derbi, këm pa derbi, kështu që këm pas këm dështarë gjithë, po... Numër një je. Ylber si tifoz i Romës, a e ki njëtin tash edhe ti me të vërtetë më fut karierës muzikore tash me marrë vendin e Monikës? Jo. Karierën... Bol, ka qef. Kësë me të karierën të bëjmë në biznis, se kina një biznis bashkë, shu që në atë aspektin e biznisit më ka përkrarje, edhe në karierën e kësaj më ka përkrarje mu, shu që
muzikën. Se di une, kjo na ka orë me jetu në Kosovë, te gruja ka orë, se di une. Këtu pi konvenon. Po ka dhe e fjallë popullore. Njeru konë Italie, njeru konë Zvicere, Gjermanie. I ka i tje edhe ka gruja jam, kështu që tash... Ama askun ma mirë se kisti te gruja i berë. Vete qëfar nuse kuj qitetit është. Se vesim burë, i dhondër i Prishtina, kështu nuse Kostivarje. Kam diri, se për një me une këmëtar gjithmon Macedonine, jo më rritë në Shkope krejt, edhe i përshëndes krejt Shqiptarë të Macedonisë, kam dirin që jam nuse Kostivarje, po. Për këto jo. Jo, nuse Ilberit, po nuse Kostivarit. Iberajca. Po, a rritët me kompenzu kohën, sas ishte Monika, a rritët me kompenzu kështu zbashko gjitha ata muaj, ato ditë që e kina, atë qikën, ajo, zjarosh, sa i afro, mos u afro, babi, tash, kur dul, na kogja na futesht në mes, po, kina gjithë kështu. Jo, qëka është realitetit, ashtë si gjithmonë që jam shumë e drejtë për drejtë. Po, si gjithmonë, feks. Por me mirësi, se ke pasë dhe drejtë për drejtë, po ama jo me rënu. Po, si Monikë që jam shumë e vërtetë, po du me tregu që na e namësu faktikisht me nejtë lartë, njën i tjetrit, pak adin. Se jo puna pandemis, po. Në pas, po gjë shumë. Qëtër nuk më isha une me shku, se ne kemi jetu në Gjermani, në Dortmund, tash ju ka te këti me akto, me jetu. Tash. Edhe saj buna letrat për mjeri nati, su mundoha shumë me nejta vete, rita qikën pak si adin me pështirësive. Edhe që aty është pak problemi që jena mësu me nejtë damas, që tash jena bashkë që një vjetë kështu pa unë dahiq. Po, edhe që shpo doket? Big Brother shkova zoti për që ata pak me nejtë. Po, të që kesi shkas për me ikë prej Ilberit, Big Brother, ja? Qirë, shkojnë rehabilitim. Po, shkojnë rehabilitim. Shko rehabilitimi? Kër u futë mrenda, do ku je burë. Ilber ku je, aman, zaman, hajde, në zero prej duhet. Ja, valoj, qika, ve qika, më ka mungu se për ndyshe kur koshec. Po, gjatë që ty në shkëputjeve e cike. Se po bënje? Ke thonë edhe ti tre herë, ku je burë. Pas të tuja, më kanë mungu, kur gjatë tjetër? Unë ku mungu, s'ka lidhje qka. Po, s'ka lidhje, nuk është të sinqert. Po, gjatë që aty në shkëputjeve që i përmendë, do me thonë që e ke pas normal, se është fështirë me rritë vajcën pa prezencën të prindit të dytë, në këtë rast të babajt, po, a kini pasat edhe krizja në lidhje gjatë qasaj kohë, gjatë qasaj periude? A u bëjshë ma shumë nervës me Ilberin, ani pëse nuk i këshe ofër? Na i kena ato farë për lamje tona shumë të lezeshme, qeshin krejt, që është një arreti kush në nje, kështu kriza, me thonë spifolia, me dite ja skena. Nëse kriz nështa është tjallë shumë e madhe, po nështa... Një të gjizdite, tani, unë jam a i pari si e bëj hapin e parë, kështu që... Aha, të vëllëm, ma komfort është Monika. Që ato situata për musja në regull, po, normal që jënë bëhë nervës, sepse kisha qef me kohën të buri, fundi shpitem. Abdin është pak një farë, edhe pse unë me të përprintemi e japë jetën, ata unë pësun me melodine, jena kërknaqe, kredë, po ndryshe kur jenë shpitone, ndryshe kur jetë e baba me fmi. Normal, sigurisht. Edhe ishte për i me një periud, zi që shke bashkë e shkru me, bashkë e kisha terminin, si për shemë mujin martë, kur në martë u bloku para mëna. Terminin e kisha me marë vizën për gjithmona, në marë të bloku kretë bota. Me 8 mars ka fillu blokimi, në fund mars e kisha terminin. Dhe dhe pandemija i në të folin këtë rast. E ko është në shumë shvejt? Po. Dimi në shumë 5 vjeti. Jo në shkopi pandemijës, shu bup. Pa prit, pa kujtu. Po, jo në shku për ty, po unë e halo, kom pasoja. Pse e kom pasoja? Po ka e... Po, falemender mu, ti tash urik theve, falemender mu. Ma, gjithë mu, dhe më kemë se më thërke, dhe kjoj gru, po ti bile jeme në unën, me babën, me qikën, e unë që jem këto vetë, dhe ke? Qopo? Adin tani më dhe. A, me këshurë tash, kështu hollë e hollë. Falemender gru, si, tash kom... Ilberi ma shtire ka, po, që është i bjenë. Po, jo pa këta dhja, pa prinderit, jo në Zvicër, vlajnë motrën, nonën, jo motrën në Gostivar, unë vetë kjo këtu, kërkon, vetë me kjetë në kontakt, kjo faktikisht kush, përvecë se ma shumë se une, kjo konë këtë qasë, kusë o konë? Po, është shumë së sabër lije, dhe kjo shumë është. E i duru, shumë ani, shumë mirë, shumë mirë. Po du me pyti Ilberin, qëka të ka mungu ma shumë ti prej Monikës, kërës se ke posë ofër, edhe pse e ke po në televizion, po... E tha edhe e konfirmoj. Qëta asarimet, të rizeqme, kurina kështu afer, ndoshta bëjmë ma shumë batu të angucena ma shumë, po prapina bashke dhe që kjo ndoshta o kone dhe... Unë mendoj një pikosht ma e...
rëndësishme. Besimi o kon do dionat këtu maksimum, edhe un kum pas me besim me sytë mbyllët, kjo ka besuar me sytë mbyllët unë, edhe ajo ka kon ndoshta pika numër një si në ka majtë kërë. Po, a ka pos në i rast, Ylber, kërë e ke shiqu Monikën aty në brenda, edhe ke thonë, uf, qështë jom unë e qëta shatë i brenda, se unë e kësha di që e qëka kësha bo, ose, ha? Për Big Brother për folio, burë. Po, për te e kjo e ka përmen, bjerë mja burin se unë e fitoj. Me të vërdet, me kjetë afër, unë do shtë me dialektin tim pak të kostivarit e... I bravo si jam në kuzhine, me batutat, me pozitivitetin tim, me këtë bashkë, qift. Pa do me thonë që kishim fitu dhe ta garantojnë që se ishim hisi qift. Keshqiptaria kish me neve. E pse ju mës mjë sjell një frym tjetër, se definitivisht ju i keni raportet gozhat mira si qift edhe është shumë probleme, pa më për diqëmërin tonë, një qift që i kalën mas mirë ti si ju që keni mardhonjen. Pa me qujt, pa me qu me dashuri, me kisha shpre, qëfar Luizi, qëfar Bakrat që ju... Unë tuj për ti, kitum romantizmë maksimalisht. Hajde, kërë qëka ta në dënë kafe, të shuë. Edhe shpesh herë, kur qo është të mëngjes, krejt out, qëka është kjo realitet, fillon të me, në unja vëqa, fake, nuk është kjo, kitë të qka tjetër është përrejt. E kam pa mëngjesin 10 minuta, kështu, ama së më zxatë shumë, e aty, oho, s'ki e sa pëti mu që me nerva aty. U të qa pi vetës, gjenë nëse ju që, diqka. Po, po, absolutisht. Të qa veç pi vetës më sporë. Ka pas shumë vëllet. Por, se ajo shpi është definitivisht e ka definicionin sabri, durimi. Edhe u kry, kjo është do me thërë kryesoria që ka ti dush me pasat. Pi vetës, po edhe në qëfë se del pi vetës, ti pra pi vetja. Po, po. Po, bile me pas një tolerancë, por i ka gjau konfështirë me disa për tyre. Me disa për tyre, po. Jo, jo, definitivisht. Jo, se provokimet i kanë pas qysh në mëngjes, qysh jenë as boft mirë, as ataloj që të jena. Kisha e intervenu. Që të mollë, ata është një frigidera, po këptër, zguzeshe ka njerën me i bostë që të pytje, se ta këtheshin me të keqë, mas ne jo problem. Kisha akon mendë, kisha intervenu, e jo më rrujqëm. Po dhe, për që ata e pyta, a kështë intervenu, se normalisht, a din, ndryshe e shefti si spektator, dhe më thonë, një reality show, ndryshe kër je aty brenda, është komplet ndryshe. Nuk është tipi si të futësht, të tash mos më bo emna, të bëjmë emna, me të fut në kravat, me folë pla për tjerit, ose me shkona për qyshet, nuk është Monika. Nuk është Monika. Jo, e kemi po të gjithë. Ska pas edhe personat, konkurentet të kësaj, se në konë dur me bo një debat shnosh, pa ofendime. Mu po më interesën edhe diçka tjetër. E përmendit Gosivari, nusja e Gosivarit, po komentet për nusën e Gosivarit, atje, si kanë qenë, Ylber? Unë jam... Super i knoqët. Me qenë se e njef, edhe binda unë, edhe i dash për krarje, unë isha i sigur të 1000000% se kush është Monika dhe kush e vrejem. Shumë saj pre kësaj teme shumë të të këshu që unë e mora vetëm përgjigjen e që ka me ndojshë unë. Përgjigja jemja ishte komentet pozitive 98-99%, normal të shka gjithë e gjithëstana. Nga Gostivari, nga Gostivari. Tash, nona më kritikoj. Për deklaratën, nona, ma boni një batut për tash mbilë, mami, për shëndes. Ja, fillove tash që e të rinfund, Ylber. Du shumë, mami, edhe... Boni një batut. Veqë diqin ka thonë se, ani, e heqove, grujën, ti, ati, dhe ta marim. U konë shumë interesat që e këmë kanë kalëzua. Mami, boni batutën. Po, debatut, pa djetër, po kuptohet. Për në, tash, une, për kraj, onën timet, Gostivarit, nuk e kina mentaliteti si jo në Prishtin, Prishtina se ka si jo në Gjakovë, Gjakovë se ka si jo në Gjakovë. Më kanë pritmi. Dalon shumë. Edhe familjet, edhe familjarët e këti, se mdojnë, njojnë, krejtë, që ka të bëjmë me fisin e të ne. Po edhe në përgjithsi, si Gostivali që kanë marrë veshë që jo martu me Gostivali, se ka gjep, se kanë ditë se unë mungova me vite. Në përgjithsi, Gostivari më këshin da shumë, po faktikisht. Ata e di që jëmë rritë që anë e. Po të po, si nuse si Gostivarit. Shumë si karakteri jotë edhe normalë, mu më për mërë të shkoj që ta është, po adin komentet e grave që janë atjetë, mu po më knoqin komentet e grave dhe të femnave, gjithë që unë konë vujtë, se fundi, qëto po du me mdashtë. Sepse unë i përfacaj ato, ato janë unë jem ato. Fiks, edhe s'ka njënë do shta matë mirë, se sa
Prej që e dollë, dhe me thonë që i ke pas këtë përkrahjen e tyne. Skot pagume, Genta, skot pagume. Fotografi me buaj, gjithçka tjetër, komentit mira suportuese, besaj, gjithçka tjetër. Fmi, 12 vjet, 13 vjet, Monika të bëj një foto, dhe me thonë. Ajo është pun fame me fmi. Jo, po me këto është që po, ka e kanë po, po vetën të one, dhe do me thonë, kove të fundit, viteve të fundit, s'po shojnë ma gras që janë qështu që janë vetë vetja, po këtan, na kam mytë pak fekerizmi, na kam bulu falci, këto kamoflajat e qabodijune, edhe desha une shumë mirë që jashtë kanë vendasht, une desha e nuk hasë shamrena, edhe pse pak ma shpëllajtën të runin që më banën pa preferu me qysh ka filimi, e desha që s'jam, po edhe kur dola jashtu binda, por, ka gjem ka ndikuare. Ma hupi një farë vetëbesimi që kjo farë. Atë ka me të pengë diçka prej qësaj eksperiencë? Tash që pesho jashtë dhe komentet në përgjithsi, 90% njerëzve që pëm shojnë rrugë, pëm thujnë që u dosht ma shumë e ragu. E ke nalë shumë herë vetën e kësë të bu? Shumë herë e kësë të bu? Dosht me ragu, dosht me ragu. Por, shumica tjetër më thojnë që bravo të kofë se ke duru, se që ashtë të dhëtë, ke dojnë dhe me të faqe bartë. Edhe, seriosisht, aty e rëndësishme është që është delpja asoj dire. Sepse, Unë s'po besoj ma ti që këshin qitë kometit e mira nga Gostivarit. Valo, jo. Këshin qitë dojnë prej vetës. Ta garantoj. Prej vetës. Këshin me dhe me ku dosht ma shpesh, po nuk më isha gjithë se su pëllojshin me mu. Jo, dhe ma dhe qish me hisi Në rastet huja, në mabetet huja, s'kan dit kur gjo kush me kanë bërë në shembolu, në shembolu kom pas një problem, pezoj me bucin, pepermen i bucin se e kom ma të ledhë, se e kom shok. Edhe shembol, ju në hias që ju në konë në rast, ju në hitë 2-3 veta hishin. Po aty që aty flau kam dilke. Ku petin, mëjti, thësha, po ku keti? A keti? Qa kjo nuk komërë kjo loj? E po jenë anë loj tash dhëtë, po jenë loj, po jenë reality show. Po ti tash, po paracit është shumë falsë, sepse zdi në gjohë. Qa kime thonë ti, qa kime argumentu ti kur si e konë? Ose unën që fëse si e më konë rasësaj. Po që bre dhe jë më konë? Edhe që atërë si e më përzi, edhe pse jë më konë? Ko mujtë me dhonë një koment, a di qka po, ti filove, se ti reagove, se ti e ofendove, ko mujtë, po dhe që aty së falësha? A, të kishë pasë që si njerës që kanë qëllu qështu? U ishin përzi, si qështu përzi që aty u konë pak problem, po edhe në përgjithsi kërë shumë tri, e më dhimshin shpirt, e që a mi u thonë atyre. E po thuj që t'ka penalizu pak sa jo. Shumë, që a mi thonë Blerandës, që ka mi thonë Albës, që ka mi thonë Azimit, që ka mi thonë Lumit. Albës i thonë. Unë e vështë që ka i konë përkra ata. Pak. Pak, se pak, Lber, jo shumë. Pak, tani, ju gjithë në kretë. Si a kisha pas që ludi që shumë. Po gjithë si eksperiencë ka qenë, du me thonë, e mirë edhe diçka ndryshe që e ke përjetu njëtën tëne. Masi vendosa me i, pa ta qef me nejtë ma shumë, pa kom pas qef me nejtë ma shumë, sepse vendosa me nejtë ma shumë, sepse u këthujnë për Gjermanisë, e lash fminë, dhe me thonë, sakrifikova mas shumë të i për që atyne, unë e blero, shembul që jemi prindë, edhe është me na respektu pak ma shumë. Në përgjithësi me na respektu ma shumë, me na shty ma shumë, me na dhonë vullnet. Se fundi fundit pak e emna patëm. Fekst. Si vjetë. Po. Kur jemi të sakrifica, cila është sakrifica nështë ma e madhe që e keni bu për njën i tjetërin, ose sa gjatë keni nejtë largë njën i tjetërit, sa ka qenë koha ma e gjata që Monika ka nejtë largë i lberit. Është ti vjen i nati që thëmë një vjetë. Ju ka be një vjetë? Këthët nuk ka një vjetë be gru, 11 mujë. Sa 11 mujë? Bravo, bravo. Një mujë ma pak. Ajo konsideruat të timin. Më thonë 7, më thonë 8, më thonë 11, ka dalimka. 11 mujë zonë e i kom gjej dhe di qatër në pandemi. Edhe faktik është sakrifica ma e modhe, është që që 11 mujë. E kom prit, ka gja pak si. Po 11 mujë. Fund janë, fund, po 10-9 të janë. Mirë. Po hajtë të shkallidje. Në gjithmonë në gratë. Një vjetë t'inglonë shumë, e 8-9 mundë nuk t'inglonë shumë. Pak ma, po, se numra një shifrora se e të... Pandemija, po. Bash, filimi pandemijës. A ma, dhe përgjësim, qëto se kjo jashtë 3 mujë, shkojshat 3 mujë vesha, po këptan? Po, e qartë, Na Kosovarë të kena pas probleme, këto viza, desa u bëjshin, desa u deshke veç me shkuve me orë. Po, unë e përmujt me nejtë atje që shporin me prujt, po jo, zesha, unë me prish probleme me ligje.
Po te kisha ditë që ky vjen me më jetu, që ato bën vjeni nati, bre. Qa he, ka dhe mërë këtu apet. Kisha të fillim. Ta shka do që tu shtetë, më thonë, ose dënë, ka me të realizu kështu pa përtes, edhe pa asni refuzem. I vinë i pak i noti, të bërëm ta këshim vendosë, para 5 vjetë, kure vendosëm e shku në Gjermani, ndoshtë të përta shoku, ko që në shkrut me konë dimi 23, dimi në matën, dimi 8 matën, dhe s'ka që në shkrut me vendosë në vërëdhe këtu, provu, në Gjermani, okej, ta shi këtu, superi, në mashalla. Te të kumë për mashalla, kjo është mashalla. Me randësi, po shkëlqen. A dinë si thonë italiantë, kur je afer një lullë të bukur, edhe te bërë si lullëja. Exakt. Që kjetë e kom një lullë, kur afrëm unë e buëm lullëja pak ma moshkullore, po, një nga di lullë të mija. E ti, e qka jetë që një buë dhe unë e pak? Unë jam buri jatë. A, buri jatë. E për mëni. Po më interesën me ditë sa vjetë kanë kalu për i takimit parë t'juve dyve? I kalu më tëtë. Takimi parë. Kjo e manë vetë, vetë këto. Tëtë qisë. Kanon da i në të shku. Dhe dhe ditën e dinë edhe për afërsisht orarin, animejt e 15, animejt e 20. Do me thonë për tëtoj e kena Ylberin i cili nga tregojnë të është krejtë. Oshtë, unë jam kështu, edhe së ndryshoj. Ta është qëmë nëse e maj sekundin me... E konë për të gjitha kështu, apo vetëm për mua, burë? Ja, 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 ja. Kire, momenti duhur e kërkon edhe kohën e duhur. Kohë e duhur e kërkon personin e duhur, kështu që krejt bashk, qka kumë pas dëshirë, njët, zati ma ka fele, ma ka dhonë një durat që jeti, ta është normal. Kërkush su në garantua adë zjase muja, vite, adë plakën a bashkë, kështu ishala se plakën a bashkë dhe ti në bashkë dhe ti ti është ma. Dhe dashurie. Kështu që s'kom nevoj me falemendru asë një. A ti ka zanë që i ka skurje në një tu. Ju s'kollin e se. Jo, jo, jo. Kogja e mirë që kjo e fundit. Më pëlqeju shumë. Mirë, para se me fillu me diso lojnë atë vogla që i kemi na në rubrikën kushka, po duhe dhe diçka me pyt, a sa shpesh i kujtoni qatë u fillimit, a ju bjen me kujtu, a s'keni ku as pak fare? Për fillimin e lidhjes të uaj. Unë nuk jam krenar, po e vërtetër. Unë qështë si kujtëm që janë shumë humoristike janë. Unë jam a i pari si e nëzi, si kjo, po e manë me në tejku, ja bëj tek, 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 tek. Krejt me detaje. Bravo, bravo, do me thonë, e din edhe qka ka vesh Monika në takimin e parë. Po, dhe këti di. Qka ka pi, qka ka hongër. Monika Eden? Jo, mërë teshat e mjeshtrive. O, teshat e mjeshtrive. Me asit tregjera që pi punës, që ashtu në vjena tëri ka posë flukët më pak matë gota. Një shumë matë gota. Edhe këtu ato që apo dion, shka jenë kona ato, shka jenë? Gumat e silikonit. Gumat e silikonat, se kjo pun i kohë në Zicër, kërë natë. Po. Edhe patarë që ashtu thosh, ku njërin të akim vjen me pipune, ato ke gjëllë, bardhë, pëmurit, që apo dire. E di pëse, të kjo mendoj se këtë kjo, VIP. E faktikisht mu kjo më pëlqej, kjo gjest. VIP, kjo kjo... Se pa komplikse, edhe me ju me kjo përstipje. Me kjerën e pëllohën e që ju qështu jam, a ka qef, dhe isha ditë tani... Me kjerën e punës, jo me kjerën e privat, me pantullët punës, jo me pantullët me, me në kjo unë dhe shkoj dhe bom. A do në pishkave po? A ishim shok, normal që së... E, Monika, a ish regullu kështu, ish pispillu, ish bo... Prishtina like. Prishtina like. Qa bone na... Qa kon vesh, bre? Qa pas na pas vesh? Jo, i veshët në Bukurishë e ndërkome. Qka, hajde, hajde. Me gjinës je konë, edhe ke pas një bluzë të të kaltërt. Pasha zotin për ditë se shumë mirë për pëmoj me. Do të në gjinës e pas ke pas edhe bluzë të kaltërt? Pa. Okej, bravo, bësh pa memoria, pëshetje. Edhe nonën tjetër me tishat punëtorve. Një 3-4 mujë dhe me thonë, se më punoj shaknojshan Zvicër, ko gja ma ka një mu si njëri se më vyke dikush, kuj buti mirë, ajt ta shfrëndzoj këtë. Sështë pi, po, thasht ta shfrëndzoj që tofë. Shpeshja po jo buze, qysh do, shta me të shfrëndzu, bre, ty, thasht hajt një shok, një viktim. Kuj mu e këtu erdhë ma mur jetën. A ke hek shumë për me bindu lëber, për me hynë lidhje? Umori jem, definitiv, umori jem këtë e bindi. Okej. E qeshmja, pozitiviteti, batuta, barzeleta, dhe veç... Edhe romën, ti. Jo, lisho ma jargonin, se ma more jargonin. Që e kërkosh? Më shke këtë njëra, që ki rast, të më shkru, ka dhu barzeleta, se ka jetu në romi, ka qefa. Po? Më më fleke, ora gjasht i më nxesit. Stop, jo të shkru. Tu i tregu barzeleta, po me zonin, kjetë ma ka dhëmë, shefi jem, e kumë pas në Itali, a i thonë të në momenti si femnës i pëlqen, tingulli i zoni tonë,
është kretë filozofia një femë si ti futësh në tru. Okay. Edhe unë ke kjo, thash, kjo e famshme, që ke bokseri, po unë kretë me zonë. Me një atina që me zonë, dhe të më përkeje. Sunt foarte. Mirë, dhe po ja pas ka arrit, ashtu kështu pibjen që ka pas sukses, Monika, përshe. Edhe na forët tona të Prishtinës, se ja po më kuptonë, dhe pipa me Alla Ile, apo shty është pak se ma ke marrë këti organin, ke marrë personalisht, ato, a seriosisht e ke, po vi po të marrë, zdi shka, thash, o, forë është. Forë është, se së kërkosh, a se. Katre gjisë më ngjesht. Știu ti ce mă mori argonin, ce ca mă bune, e kshira sosh afer. E fort kjo, shumë e fort. Mir, a e keni, a jeni gati për me luta shlojen? Me paso, e një fin një tjetërin? Hesja me informu me shtu se s'ka të qef një qyrë. Hesja me që ne informu me. Pyqish kshirë, kjo mundet me fitu. Jo, pyqit, jam pak me spes, po jo shumë. Prom me kopjen e fundi që keni pas. Okej. Veç se di si merë. Tu e pas, regull, mirë. Loja në vazhdim quhet a e një shien, do me thonë a e një shien e partnerit për i bjen këtë ras. Keni mu përgjigjë për se cilin për juve, do me thonë, edhe kur janë përgjigjet e sakta, ka mu kurorzu me një përqafem. Konfirmohet me një përqafem. Në rast se nuk janë përgjigjet e sakta, atër është denimi, po denimin e zgjatni ju në shtëpe ma mirë më zbot, këtu skandala, diçka se zbën heq. Kështu që ma mirë po e lojmë që ashtu, denimin ju vetë e zgjatni. Po filloj me... Po mu denimi janë dyjat, edhe përqafimi, po edhe denimi e përqafimi, denim është. Për momentin. Okej, ani, që ashtu e lojnë, po më pëlqenë, mirë. Po filloj me Ylberin. Ylber. Artisti preferuar i Monikës? Artist në filma? Përgjësi o artist? Po artist mundës me qenë muzikant, mundës me qenë... Të shkëm të filmat Marlon Brandon. Okej. A është e vërtet, ajo? Ty po të përden të ja? Jo, se di unë e ty atë pëlqenë. Marlon Brandon, okej, është njani pëtëne, po burë njëse pak me grasë, në një grua, po mi dorë. A, artist. Artist, artiste, aty. Atere s'ka shumë kjo, se i prek përfile me muziken e ka të famëshëm, të modhen. Vesh me mëse thuj gabim, se thuj gabim është morin TikTok. Vesh shkronjen ama. Ka ma shkronjen. Ka Qurelja. Shkronjen? Me bë? Me bë. Okej, për Beyoncé në kafja. Okej, do me thonë është në regull. Por që aspem, apo të rëmi thuna jo tash. Sa i prek artist. Paj. Artiste, ja thome artisten. Është blondin, e më pëlqenë dhe mu, është Shannon Stone. Bravo, bravo, ja ka qëllu. Po e den, mirë, i sak të rëqtash. Visi ma i keq i Monikës. Bu, mëngjesi. Mëngjesi, automatikisht mëngjesi. Kur qohët, këtë mëse prek, 35 minutë, 30 minuta, pije kafën dhe cigaren, edhe kretë jonë të gëzotë shpijes. Si ta prek, ishë mëngjes, veç kur qohët, hiq mu, edhe unë e di. Me stashtë, jem ka hi kove të fundit, a është në shpe. Ja, ja, si jam së është dalë para tjene. Edhe më nështë. Kërkur, edhe minuta frijem. Mirë, qka ka porosit Monika në takimin e parë? Qka ka porosit takimin e parë? Qoftë pije, qoftë ushqem, se ta shpedia keni treku, a keni... Falsh, e thashe dhe, dështë të zdojtë e reklame, bu. E pije energjike, ma ka porosit një, ja kom që di. Së është e vërtet, jo, jo. Së është e vërtet? Takimin e parë që na ullë, me thua. Jo, jo, ullë një ullë si qift, takimin e parë. A si qift bashkë? Ja, pa së është e vërtet, si a qëllu e. Jo, jo, së është, më ndave, takimin e parë, kur të këmë thonë... Takim, takim, që jena ullë me neti, jo, ne aty ku më ke poti të knu, aty s'ke nejtë me mu. Përveç kafes, ekspreso, me qumë shftoft, s'pen kur gjo, kështë takimi parë, kur ko mërë me teshat, që ajo ka qënë... Ja, s'ko, në Zvicër Ekspreso me qënë fështaftë. Ka për qëka ke përë, makjatët modhe. Makjatët modhe. Me rëndësi ka qenë kafe. Me rëndësi ka qenë kafe, ju me detaje se e mytë. Qo me dove takimin e parë, ku i na parë, herë në parë, qëka popin, qëka popin, ta e të bunë një përë. Ajo, shikimi parë, takimi parë. Gjitë, ja konsideruat, super exact. Kritika e parë që ta ka dhonë Monika. Po fol shumë. A, kritik e parë? Aha, kritika parë. Koncentro, një kritik të parë së ta këmë jetë. Kritik të parë. Kritika e parë, në të kurin ataku. Më bërë shumë si më bërë kritika, s'ti të loshe parë. Kritika të bukra. Qa shumë pas ka posë kritika, so që... Mësoj ju të folish pak, jo si ka kostivari. Kjo është të shio, so kritik.
Ndimoj, bre Monik, se... Mos fol shumë, se fo fol shumë. A me dënu? Qësë shyrë, shto e ki dënim super ylber prej prej Monikës. Së dhe? E ku për qafimet, kjo për qafimet s'mi ka dhënë asë njënën. Numroj. Tre për qafimet. Ti kompenzoj. Tre, u përën dristash. Frika ma e madhe Monikës? Frika. Frika. Frika ma e madhe, kështu, për ditë shmëri janë marimongat, tutët piqenve, tutët... Kështu që këta janë frikat ma shumë si bumpani. Kri marimon nga vdolen qenë, o burë. Po dhe... Ti thuj fobi i kojnë sekte se qenët jo. Pa edhe ka... Që ta qenët e turburruar e të Prishtinës po valla pak. Po ata... Pa fobi që ka ka frik, frik është insekt. Ok, insektet, mirë. Ani sakt ki, diri shtash vish një, do me thëmë, një dënë e me ki. Unë e s'pas nga mja që lukë. Një diri në dë. Hajde më një, këta shte shojmë ti për Ylberin. Komplimenti i parë që ta ka dhonë partneri, Ylberi. Shumë thojnët e mejra i paske. Shumë thojnët e mejra i paske. Si ka gëstivali, që në më ka thëmë. E kritika o hoqë që kjo. Shumë thojnët e mejra i paske për me grithë shpinën. Po jo, mua, me da shumë natural. Mirë të supërisin qertë, është regu. E lojmë me që kaqë. E mi kjo më masagroj. Pa. Mirë, kënga e preferuare partnerit të ndaj Ylberit. Ka vështë një kanga, ku e di? Po, po, nuk jam, nuk kom një. Kësa e këmë thonë... Unë e sa e di, këmë përgjithësi kanga, muzikën e italianve e dënë. Po. Se që atje ka e... Ajde për italianve, cëllën në duma shumë. E naj kanga, kështë që po të bjanë mendë, është ta? Nuk e di, nuk e di. E ne... Nara nën që, që ato ka gjaj shënë. Nek, Ramazzotti, Antonio Venditti, Laura Pausini. Do me thonë, është e sakt? Po, po, po. Mësë tim me ju kalzu që e dënë edhe Talavan, kështë të taloj hojë. Duhet vetëm, ata si e ka njëtu në Italië dhe Cana, si ka njëtu në Romë, mund të... Ama kalzu që edhe pipi italianve në Talava, ka njëtë. Ama gri dhe trupi, tregoj Ylber, që adi në shve. Kjo marot, që unë e bëj natural, kjo marot. Burë jemë, kështë që e bëjë. Ta stërë këmë një fëtu, ato u dridhë zhak për to, kështë që bëjë. Po, kjo ka me ndu, se unë e pi, unë e marë. Po, pëtën, qatë. Okej, po, po, po. Eshtë këmë ka pa me ujtartë me shveps, se po bëjë zeftë me shveps, të spinë, të jo. U me ndovë, anaj. Po, se zhak, i marë i valë dhe këtë ashtu zhak. Në familje i në fërgjësi i në. Përshëndes do të mundin dhe në mingës përrimin. Pa qka nuk mund të kalit ditën partneri? Jo. O, pa shta zotin pa muhe. Ka shansë, normal është kuzhina që e ka. Ja, jo, muhe pa. Po, pa muhe nuk e di, se di shka mi bëmë. Si peshku pa uja. Shka mi bëmë. Me qenë sa acarohen a shumë, po me të vërtet. Kërë që përëm, ku jemi se më këthirë që 2 ore, se që 3 ore, au, hopi, thome dhe jetonit, bashkëpëndorit dhe jetonit, dhe jetonit, të të kjo, shëqa jotës, në kathirë, nësen, është këtë gjabot e levaj të rëmë, ku jemi. Tu janë dje mungesën me një herë, mirë. A, nuk nash vetë. Mirë, do bëthone, dhe kjo është e vërtet, apëshe që i diri qëtash, Monika, është të shku shumë mirë. E, një gjë ju tja që e nervozon Ylberin? E sa, qatot mëngjesi pishkoj neva, pishkoj ka neva. Po sosh nëjë sen që të pengoj, unë të edin atë sen që... E diçka që e nervozon, kështu e atë. Që e nervozoj, ka dole. Po më kritikon shumë palidje, po më thot imër, sa imër, përherë diçka, nuk është pozitive si unë. E kjo po më pengon shumë. Me më dhëm pak kuraj, me më dhëm pak forcë, me më dhëm pak pozitivitet. Me përkun, me të mirë. Pa jo, me gru, momente si të fëllë. Jo, jo, përni me përson real, unë i du mi prek gjona, unë du mi fantazu gjona. Ok, ti je pozitive, ti je me në mirë në regullë, po jo, me dollë, out, pisoj se mas nej është smuja, ajo është tu ka realizu iluzion, je tu po andra motër, ose vëllatë. Kjo ka një shë shumë andra, unë i thë më burë, preke tokën, kur të bëhet, kur shkruhet, kur nën shkruhet, kur na mujme edhe me dekë, krejton regu se ma përpora e kemi dekën, se sa që thojnë një kafe që tash. Po, mos fantazar. E këj po me ndën që ju në pës dekurare. Jo, unë faktikisht për thëmë pranoj gjana që ashtu qysh janë. Edhe në boft mirë, po edhe mos u boft. Po ku është ma me kompozit? E tani shembol këj qështot 100% këmë u bohe, kur zbohet, s'ka shansë më bosti shumë raste që ka ndohë, tani më një ka bëbohet nërvaz. Po, po, sepse... A dhe një përëmtim... Te ku me ndonë negativ e qënë ma shumë ka negativitet, e momente si te pozitiv. Realiste jam, jam negative. Ekstrem. Mirë,
Deri qëtash, do me thonë, jeni baras, vish që ta të dim, edhe me njerë kina me kalu të loja tjetër, e cila o loja tek murin darës atje, kini mu ullën dy karike, kini mi marë këpucën e burit dhe të gruas, edhe kini mu përgjish për mes të ngritjes këpucëve. Për shambull, nëse e bëj pyetjen kush është më gjelos nga ju të dy, Monika e ngrit këpucën. Duja të kena? Po, do me thonë, vetëm me ngritin e këpucëve keni me dhamë përgjigje. Po, besoj që është e qartë dhe s'ka nëjë. Oke, a po shkojmë? Hajde. E tani është koha edhe për lojen e radhës, ku jënë pozicionu edhe Monika edhe Ylberi. Ylber, po më dëgjona, po? Po, po. E, po super. A je mirë, a je gati? Unë jam super. Në regull. Po shpresoj që kjo lojë mos me sjell shumë debate mandejnë në shtëpi. Ushqime kena. Monikë, je gati edhe ti, po besoj. Po. Okej. Kush nga ju i nisë diskutimet më së shpeshti? Kush nga ju shpenzon më shumë? Monika apo Ylberi? Me të madhe dhe ta. Kush nga ju kërkon më shumë vëmendje? Asë bëna? Jo po, bënë. Okej. Kush nga ju kërkon falje më shumë? Sepse ga bënë më shumë. Garan. Milion të të. Kush nga ju dhuron më shumë puthje? Zero. Kush nga ju është më i kujdesshëm në datat të veçanta? Puf, milion procent. Okej. Minus zero. Kush nga ju ka bërë dhuratën e parë? Ylberi apo Monika? Nëse se asëllon që to ka me t'i shkull flakt. Kush nga ju, e pregatitu m'ja shkull flakt, se e thani përgjigje tjetër. Kush nga ju përgatit më mirë? Po djetë më hajtë, hopo, jeshtë shagostivari. A ndëgjove pytjen? Për dhuratën, kom veqem një premesim, e kom bo unë, për kësaj ma ka bo një, s'ja kom pranohë se ja kom bo detin, ja kom anullu kështë që në rëvinë. Kërësoria unë t'a kom bletë, t'a kom jepë, ki ka bu. Për pregaditje, kush pregadit ma mirë, Ylber? E qova? Vetëm një përgjigje të me thonë e keni pas kështu huqje, nuk e keni pas njëjtë, për ndryshe, krejt këto pytje i keni pas të gjithat njëjta. Ylber, po të ftojnë studio me mu bashku bashkë me Monikën. Maj. Edhe ato, ki gabu se unë të komplenje. A ka mundësi me ditë pse nuk dhuron puthje? Una? Po. Po se kjo ma gërdit. Si kjo? Nuk më lehe e port. Edhe nuk më hiu e tani. Bravo, Ylber. Shumë mirë pja bëjshë. Qa ke tha? Mirë. Ka fillu edhe mi me hangër ka pak, shtu kanibalu bo. Një më dhe që tash e dha një gotë pështoj. Po, vala, ko gjo shumë. E qa ke puna dhuratës tash? Pse? Po ja, unë e ta kom gjetë parfime. E ngrite pucën e burrave. Unë ta kom bo para. Ku ve shka? Unë ozën të kumë bë para. Jo, jo, unë ozën të kumë prill. Që qëta shë... Mirë, mirë, të. Une, ka bo. Oke, do me thone paske post pasak, po vjen keq. Jo, ma ka bo dhuratën, si ja kum pranu, se dejtin ja kum anullu. Kështu që tash... Më bo pak ma interesant. Shumë bërë. Me tani breza ma shumë. Shire. Po, oke. Shumë, ka dhez, ka dhez. 10 sekunda, shumë e ma të koqa vetë. Oke. Roni vës, ro vës. A, e s'ko një dhe se ndodhin këtu gjona. A, e për ajë. E po për mësyshke kjo se shumë kukër u doke, të thash. Shumë e ma të vetë. Oke. Ma se me hapërsi, më unë tak, dejti një anullova, jam shola këtë telefonat edhe... Monika... Tani unë e sot ashtë iva një 3 muj. Lese që i ka o knasë. 3 muj. Falimderit shumë për kritë këtë energji që ma keni dhuru në mision. Ylber, shumë suksese, falimderit. Vazhdojni që shtu me shkëqy se vërtet jeni shumë të veçantë edhe shumë të mirë. Shumë. Mirë, natë mirë. Falimderit. Falimderit edhe gjithë të shikuzve, shqiptarve, ku do që janë. Diasporën një përshëndetje. Pa tjetër edhe diasporën. Shihemi nesër me emisionin tjetër. Bye, bye.